Oj tetë, tha, po vjen daj Osman me çike. Një djalë, ata qertë i kishin gjetë familjarët, ky djali edhe katër çike, njoni djalë s'e ka gjetë familjen, i këshës vogël, ai me erdhën, hinën mrena. Hini pastroni e gruja, teshat e djemve ju dha, tha dhe uli me hangër bukë, edhe bukë ju dha. Tha na, këqyrni ka i kini familjarët, se s'kam ven ku m'ju majtë. Edhe u krytën, ata shkuan, kurgja s'un bëjnë, ka nejtë nëpër ilake diku diku. Unë apet qaty e vazhdova. Edhe një ditë i ka thonë, ose beje, mos i s'po, ka djali sukses, me çu për Tiranë, spital. E çum atje, se nuk mirrshna vesh, unë s'e dishna ta shqip folshin, po një gjuhë 10 ditë spital. Qikat e një kushërini ka nejtë, unë 10 ditë spital. Dojshin me bo djalin operacion për zorrës qorë, thëshin e zorrën qorë. O, thëshin e ka zorrën qorë, po është unt, s'ka pas me hangër 6 javë ditë. Jo, ani, doktori tha, mos i je mjeke vetë, shëroje. Tha shumë s'po tham që e shëroj, po unë të djali mi dhonë naj farë vitamine, nashta, sa i kur pikër shumë, rrukë bark. Tha tëherë, tha, e ardhi, po fole e kushërini me atë doktore. Tha, mara kjo doktorici ish vetë, po ushqimin, po lyp me ja dhanë ushqim, kjo ka zorrën qorë. Tha, është gjetë, mos me le djalin, kushërinit. Gjetë, mos me le djalin në operacion, më më shtin, se sa është për operacion, për. Se unë, djali pi ujnë, se ka 6 javë. Edhe tha doktori, pe lëshojmë, tha, po me një familje me nejtë. Edhe sante pe majmë, me një familje, se djali shumë i zbet, u lodh. Me një familje, me një familje, s'po di. Edhe s'di, shkoj ai kushërini erë prap në kësham. Tha, ma di e këm gjetë qikët. S'di këcimat madhë. I ka vogël 5 vjetë, që i 3 7. Cilët qika dhe pesët, lindën këtu, pesë qikët ishin me një familje dhe ishe shku kish këqyrë veni mirë, qikët tha i gjetëm. Kur i kum kallzu, tha qikës vogël, fëmijëve që kallzova, tha nonën e kini në spital me djalë, që ka goja, tha i shkoj ke qikës lastik. Atëherë thash, po daleni, mos i ko ka familje në shpi, po shkoj. Mu në Rogozhin fëmija, unë në Tiranë, qikët në Rogozhin. Edhe shkova, ku shkova ato, edhe po më bërqave, po thënë, ku baba? Thash, unë s'e di baba, ku kemi lënë krejt, edhe unë, edhe ju.